إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول جل وعلا في محكم التنزيل: لله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, Allahun, Zotin e vetëm të vërtetë e falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje dhe mëshirë kërkojmë. Allahut i lutemi që të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasoj e veteve dhe veprave tona, cili ndo që i madhi Zot e udhëzon, nuk ka kusht ta humbë dhe devijoj, dhe cili do që zgjedh për veten e ti humbjen dhe devijimin, s'ka gjë që mund t'a uzoj e drejtoj përveç Allahut Xhelle Xhelalu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot të vërtet e Zot që meriton të adhurohet si Zot përveç Allahut. Ai është një i vetëm, pa shok. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri, ishte rob, pra shërbëtor i Zotit, dhe ishte adhurues i Zotit dhe ishte dërguar i Zotit, vula e profecisë në tokë. Pra mbas ti nuk ka më profetësi apo shpallje. Misioni cilit përmlidhet në vargun kuranor, wa ma arselnake illa rahmeten lil alamin, të solëm në këtë botë, o Muhammed, për të qenë mëshirim i mëshirës e Zotit për të gjithë krijesat, për të gjithë botrat. Mirësit, bekimet dhe mëshira e Zotit qofë mbi të, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik, si dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin e ecin rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Vëllezër dhe motra, në këtë ditë xhumaje sërish do të ndalemi së bashku në një stacion tjetër prej stacioneve të surës Ali Imran. Dy ajete, ajeti 188 dhe ajeti 189. Përse i përmenda numrat e këtyre ajeteve në këtë fillim hutbeje? Sepse do doja që kur të kthehemi në shtëpia tona, këto ajete 88, 89 dhe deri në fund të surës Ali Imran t'i lexojmë, sepse me të vërtet kanë to këshilla, porosi, lutje, dua, bekime dhe disa përgjigje që neve her mas here na ngacmojnë, pa edhe disa përgjigje për njerëzit të cilët neve na rrethojnë, të cilët parametrat e të vërtetës i masin me këtë botë. Ndërkohë që në surën Ali Imran, pra në kapitullin e 3 të Kur'anit, nga 188 deri në fund, është mrekulli në vete, a i gjithë është mrekulli, çdo detaj të është mrekulli, por këtu kemi diçka shumë interesante që nuk e gjen në asnjë pjesë tjetër të Kur'anit. Atëherë, letë ndalimi të këto dy ajete. E Zotit, e Allahut, është çfarë është në qiej dhe në tokë dhe mes tyre. Është pronë e Zotit, krijimi i Zotit. Çdo gjë që ekziston është krijim dhe pronë e të madhit Zot. Allahu është mbi gjithçka i plotfuqishëm dhe për gjithçka i plotfuqishëm. Do më thënë, fuqia e të madhit Zot nuk një kufi. Fuqia e të madhit Zot ecën paralel me vullnetin e ti. Vullneti i Zotit nuk ka kufi, po kështu dhe fuqia e të madhit Zot nuk ka kufi. Çdo atribut i Zotit në Islam nuk një kufi. Është në shkallën e vetë më të lartë që mund të funksionoj dhe të ekzistoj. Pavarësisht se mendjet njerëzore se arrin dot as ta imaginojnë. Vjen ajeti më njëherë mbas kësaj ku Zoti thot: padyshim, padyshim, se në krijimin e qiejve dhe tokës,
ka argumentat të qarta për të zotët e mendjes. Ata cilët meditojnë në krijimin e qiejve dhe tokës. Dhe këtu do të jetë momenti për cilin ne do të flasim sot. I madhi Zot, Allahu Xhele Xhelaluhu, herë mbas herë në Kur'an na fton që të meditojmë. Herë mbas herë na fton Kur'an që ne t'i analizojmë gjërat. Në më shumë se 18 ajete kuranore, njerëzit ftohen që të analizojnë dhe të meditojnë. Pra mos t'i marrin gjërat shablon, po të vejnë mendje dhe të vejnë në punë dhe mendje në tyre. Dhe Allahu Xhele Xhelalu i ka lavdruar ata që besojnë, sepse kanë vënë mendje, kanë vënë punë mendje në tyre. Dhe kjo është ajo që Zoti kërkon prej nesh. Për këtë arsye i ka ftuar i madhi Zot, Allahu Xhele Xhelalu, njerëzit meditojnë. Ky meditim, ku do t'i çojë? Meditimi do t'i çojë patjetër tek Zoti. Për këtë arsye dhe Allahu Xhele Xhelalu tha, nuk ka dyshim se në analizën ose në meditimin e krijimit të qiejve dhe tokës ka argumenta për të mençurit. Sepse një mençur nuk mund të rrijë përpara një stirolapsi ose përpara një gjilpëre ose përpara një unaze ose diçka e më të vogël apo më të madhe dhe thotë se kjo gjëja është bërë vetvetiu apo rastësisht. Ja ndodhi që u bë. Dhe është e pamundur që të përballesh me krijimin e qiejve dhe tokës dhe thot rastësisht, apo vetvetiu, aksidentalisht, ndodhi bing bengu, ndodhi shpërthimi i madh, dhe ja, çuditërisht u bë mrekullia. Allahu Xhele Xhelalu në Kur'an nafton që të meditojmë, thot në atomin dhe në grimcat më të vogla përbërset atomit. Dhe na fton të meditojmë në krijimin e qiejve dhe tokë, po mirë, njeriu është shumë i vogël. Si për të parën të analizojnë detaj, po edhe për dytën që në qiejtë dhe tokët të analizojnë detaj. Njeriu mund të zhvillonte, mund të eci për para, mund të arri. Por se njeriu nuk duhet të arrojë asë njëherë që mos hutohet me bukurinë dhe madhështinë e krijesës, apo me mrekullinë e saj dhe të harrojë krijuesin, Zotin. Pra nuk mund dalësh ti përpara një shtëpie të bukur, të bërë shumë mirë, dhe mos të falëndrosh ata që e kanë bërë këtë shtëpi, ose le të themi ti vlerësosh. Ndërsa ne në jetën e kësaj bote, çdo detaj që neve na rrethon, nuk është vetëm se një mrekulli që tregon mrekullibërsin, Allahun Xhele Xhelalu. Për këtë arsye, më njëherë ajeti më poshtë, çfarë tha? Alladhina yaquluna, ata të cilët i luten Allahut vazhdimisht. Pra një i cili mediton, analizon me paanësi, e kupton se nuk mund të jetë kjo botë dhe gjithçka që është në këtë botë, çdo detaj, nga detaj më i vogël deri në detajin më të madh, që është çdo gjë mrekullinë vetë, të jetë vetvetiu apo të jetë rastësi apo të jetë bër nga UFO-t. Se që thotë dikush, i që diqëm. Sepse nëse të thuesh nga UFO-t, po UFO-t kush i krijoi, pra prap do të shkrim ke Zoti. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, njëri i cili mediton thell del te krijuesi. E pyeta një herë një student, i thash pse ke besu? Erdi për Ramazan dhe tha shahadetin. A i tha, unë isha ateist, ta nuk besoja fare. Arsyja tha, sepse unë besova ishte qeliza. Kur kemi marrë në shkollë, ishte të një nga shkollat më të mira të larta këtu në Shqipëri, studimin e qelizës, aty tha, kuptova se kjo më nuk është rastësi. Dikush tjetër prej atomit, dikush tjetër prej studimit të ligjeve të universit, dikush tjetër për shkak studimit trupit njeriut dhe mrekullive që Zoti ka vendosur në të, e të tjera, njeriu kupton se ka një Zot i cili menaxhon, i cili drejton dhe i cili kujdeset dhe i cili ka bërë disa ligje dhe rregulla
dhe mbi këto ligje dhe rregulla zhvillohet çdo gjë, pavarësisht se njerëzimi mund zbuloj diçka nga këto ligje, mbetet ligjvendësi, si më thon, meritori i vërtet për të qenë ndaj tij mirënjohës. Jo sa i ka nevojë që ne tregojmë ndaj tij mirënjohje, apo falëndrim apo adhurim, po jemi ne ata të cilët na shërben kjo gjë, na bën mirë neve. Se Zoti nuk ka nevojë për fjalët tona, as për falëndrimet tona, as për namazin ton, as për agjërimin ton. Jemi ne ata të cilët na bën mirë kjo gjë. Neve na bën ndjehemi mirë, njësoj si njetën e kësaj bote. Njetën e kësaj bote, nëse dikush ta bën një të mirë, dhe ti hikën sikur s'ka ndodhur asgjë, kjo ty të bën të moralshëm, të bën normal? Jo. Zoti është kurrë i qetë. A mund të thosë dikush ty ta bën një të mirë dhe ti i thua atij faleminderit? Kjo ty të çliron nga një lloj bar, nga një lloj le të themi borxhi apo barre ka shik ti personi, moral plus. Allahu xhelel xhelalu si ne i ka dhënë gjitha, ne ka përshtat dhe ne ka bërë të mundshme gjithçka për të jetuar. A nuk ka nevojë, a nuk meriton Allahu sa i s'ka nevojë, a nuk meriton Allahu të jemi ndaj tij falëndërues dhe adhurues? Absolutisht që po. Megjithse ai na njoftoi se është më i pasur i të pasurve dhe s'ka nevojë për asgjë. Njerëzimi mbar me profet, me melajke, me gjithë krijesat, sikur të mbledheshin në një kor, në një sekond, të madhëronin dhe lavdronin Allahun xhelel xhelalu në formën më të mirë dhe më të bukur që mund të ekzistojë, prapë nuk mund të japin Zotit hakun. Sepse janë të mangët, janë të dobët. Dhe nuk mund ta imagjinojnë dot se çfarë meriton ai prej lavdeve. Për këtë arsye Zoti në Kur'an çfarë tha? Elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimet dhe lavdet i takojnë Allahut. Allahu lavdroi dhe falënderoi veten e tij. Allahu madhroi veten e tij në Kur'an, subhanalladhi, yusabbihu lillahi kështu me radhë. Allahu njësoj veten e tij, madhroi veten e tij, dlirsoi veten e tij, falënderoi veten e tij me i tregu njerëzve dhe njerëzimit mbar se nuk ka nevojë për atë që ne bëjmë. Po ne jemi ata të cilët përfitojmë. E rëndësishme, Kurani ka hap disa, le të themi, disa tematika interesante për të medituar. Gjëja e parë, meditimin në krijimin e qiellit dhe tokës. Po pse për shembull? E gjejmë shumë shpesh ftesën e Zotit në Kur'an për të medituar dhe analizuar krijimin e qiellit dhe tokës. Sepse njeriu aty kupton sa i vogël është, sa nevojë ka për Allahun. Dhe njeriu nëpërmjet saj kupton madhështinë e krijuesit, nëse akoma nuk është arritë shkencërisht të bëhet një foto e universit, akoma deri në këtë ditë që jemi sot. Po krijuesi i saj, po teoria e universeve të tjera. Çfarë tha? Rabbil alamin, botra. Jo një botë. Ne jemi në një botë. Po që mund të ketë botra të tjera? Zoti i tyre si është? Pra Allahu pra, i cili ka kriju gjithë të botra. Tu njeriu e kupton sa i dobët dhe sa nevojë ka për Allahun xhelel xhelaluhu, dhe se Allahu s'ka nevojë për askënd dhe për asgjë. Ftesa për meditim dhe analizë të krijimit të qiellit dhe tokës ka dhe gjë tjetër shumë të rëndësishme brenda. Fakti, ai i cili krijoi gjithë të madhështi krijesash është i plotfuqishëm, ta ringjalli dhe një herë njeriu pas vdekjes. Çfarë është ringjallja e njeriu pas vdekjes në krahasim me krijimin e universit? Asgjë s'është. Dhe të dyja përpara Allahut kanë vetëm foljen emrore, kun, bëhu. Innema emruhu i dha arade shejen, en je kule lehu kun, feje kun. Nëse Zotit do që diçka të bëhet, mjafton që ti thot bëhu dhe bëhet. Për këtë arsye unë gjithmonë them se është e pa mundur të gjesh një besimtar në Zot që nuk beson në ringjalljen. Se të besosh në Zot do të thotë besosh në absolutin. Në atë që vullneti dhe dëshira dhe fuqia e tij nuk një e kufi,
Dhe në momentin që ti vend dyshim, faktin se mund të ringjallësh sërish, do të thotë se ti nuk beson në Zot ashtu siç duhet. Besimi yt në Zot është i mangët, është me probleme. Ka nevojë ta updatosh. Ka nevojë ta rifreskosh. Sepse është e pamundur të besosh në Zot dhe mos besosh në ringjallje. Fusha e dytë te e cila neve na fton Zoti i Madh për të medituar është Kurani familar. Të shumta ajetet kuranore ku Zoti i fton njerëzit të meditojnë në të. Liyadabbaru ayati këtë libër e zbritëm të bekuar që të meditohet në të thellë. Cili është leximi i thellë? Ka dy leximi, leximi informacioni që njeriu lexon për të marrë një informacion perceptas dhe leximi duke analizuar ajetin. Pse është mbyll ky ajet me këto dy emra të Zotit, ndërkohë që u fol për këtë temë? Pse ky ajet është vendosur këtu dhe përpara këtij është ky ajet dhe mbas këtij ajeti është ky ajet i tjetër? Çfarë lidhje ka kjo sure me surën përpara dhe kjo sure me surën mbrapa? E kështu me radhë, duke medituar në detaj, e Zoti i Madh Allahu Xhelel Xhelalu të çel horizonte dhe të hap dyer që ti si ke menuar në njëherë kur. Për këtë arsye kanë thonë, leximi i Kuranit është disa llojesh. Leximi për adhurim, pra ti e lexon thjesht dhe merr sevap pse e lexon. Leximi për informacion, pra ti merr vesh se çfarë ka Kurani brenda. A e diti që kanë mesin e muslimanëve që falen 5 herë në ditë, që akoma nuk i kanë shku Kuranit nga kapaku nga pak? Merë men sa lehtësisht i manipulushëm mund tjetë këj njëri nga çdo lloj gjëje. I thot dikush e ka Kuranin për shembull. Ku e di këy e ka Kuranin apo nuk e ka Kuranin? Dhe leximi i tretë i Kuranit, leximi me meditim, që do thotë lexon një faqe, e përsërit prap leximin e faqes, e përsërit prap, mundohesh të kapësh urtësinë, orientimin, këshillën. Pse është thon pikërisht në këtë formë dhe në këtë mënyrë e kështu me radhë? Normalisht që si që arrijet në original, nuk arrijet në gjuhet e tjera, po edhe në gjuhet e tjera ka diçka që mund të arrijet sepse është pjesa e përgjithshme e strukturimit Kuranit. Fusha e tretë në cilën neve islami na mëson ose na fton që të meditojmë të, është krijimi i njerëzit. Subhanallah. Qysh nga momenti i ngjizjes deri në vdekje, argument dhe mrekulli dhe dëshmi se kemi të bëjmë me një Zot i cili e ka krijuar, i cili e ka parashikuar, i cili i ka shkruar fatin dhe gjithçka është e menaxhuar nga një Zot, ai është Allahu Xhelel Xhelalu. Ai që menaxhon gjithçka. Ai që drejton gjithçka. Fush tjetër që nafton neve islami për të medituar në të është jeta e profetit alayhi salatu selam. Thua ju, o Muhammed, të mlidhen me njëri tjetrin, tek për tek, ose dyshe dyshe, dhe të meditojnë të jeta jote, a mund thuhet për ty se ti e i çmendur? Kush mediton në jetën e pejgamberit alayhi salam, kush e analizon jetën e pejgamberit alayhi salam, Pasha Zotin nuk gjen në të vetëm se profeci të qartë, profet i dërguar i Zotit, njeri që i vjen shpallje nga Allahu Xhelle Xhelaluhu, në kufit e njerëzores, dhe i inspiruar dhe i reveluar nga Allahu Xhelle Xhelaluhu në përmjet Kuranit, apo në përmjet sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Meditimi në Kuran, meditimi në jetën e pejgamberit aleyhi wasallam, e çojnë njeriu tek besimi i pa diskutueshëm dhe i pa thyshëm se kemi të bëjmë me një Zot i cili zbriti Kur'anin dhe ai Zot është ai i cili e solli Muhammedin alayhisalam si profet dhe si dërguar. O vëllezër, jeta e pejgamberit alayhisalam ndryshe nga heronjtë e tjerë që mund të ketë bota, jeta e tij është e gjitha e regjistruar. Pra nuk ka një detaj nga jeta e pejgamberit alayhisalam që nuk dihet ose është e errët. Detaj më intim i jetës ti dhe detaj më i dukshëm i jetës ti. Të thonë
Dietarët e islamit, kër analizojnë këtë fakt, thonë se Allahu Xhelel Xhelaluhu e përzgjodhi Muhammedin a.s. si krijesën më të mirë dhe më të përsosur dhe vulën e profecisë dhe e bëri jetën e tij shembull dhe etalon dhe mrekulli. Dhe nuk ka një detaj nga jeta e pejgamberit a.s. që një ju të ndjet keq se po e tregon. S'ka asnjë detaj, çdo gjë është e përsosur. Sepse shembulli nuk mund tjetë vetëm se i përsosur, për këta arsye, a ju dha liri shokëve të ti të transmitojnë çdo gjë që ka të bëjë me të. Madje ju dha leje që të transmitojnë edhe shakat dhe gallatat e ti, kur bonte në një shaka, apo bonte muhabete, si më thënë, që qeshtnin e kështu me radhë, absolutisht. Ti tregoni të gjitha çfarë dëgjoni prej meje. Pse e tha këtë? Sepse në jetën e ti nuk ka diçka ku dikush mund të kapet dhe thot, prit, s'ka, alhamdulillah. Fush tjetër që na fton neve, islami, për të medituar dhe për të kuptuar madhështinë e islamit, madhështinë e Zotit, vërtetësinë e kësaj feje, dhe se ne një ditë do të dalim për para Allahut, është, ose janë adhurimet, urdhëresat, ndalesat, normat edukative që ka islami brenda. Të gjitha këto vëllezër dhe motra e çojnë njeriu tek besimi se kjo fe është prej Zotit dhe e vërtet. Ke pastrimi, te përdorimi i ujit, te abdesi, te gusli, te mungesa e ujit, vazhdo pastaj me namazin, agjërimin, zekatin, haxhin, vazhdo pastaj kapitulli i martesës, pastaj divorci, pastaj kapitulli i shitblerjes, çdo gjë është perfeksion. Po si nuk ndodhi në një moment caktuar tu e prit se kjo sikur dhe s'ka për të ndodhë kurrë. Jo vetëm kaq, po ka një seksion aty që parashikon me kuptimin negativ të fjalës, po sfidon atë që nuk është nëse do të ndodhim të ardhmen se çfarë përgjigje ka Islami, elhamdulillah. Pra nuk ka ndodhur ndonjëherë që ndodhi një dukuri apo të eci teknologjia apo zhvillohet jeta dhe thuhet prit se Islami këtu s'ka zgjidhje si t'ia bëjmë, çfarë përgjigje ka? S'ndodh. Dhe s'ka për të ndodhur. Sepse ai që e zbriti, ai që e zbriti Allahu, i ka parashikuar të gjitha dhe i ka sjellë të gjitha elementet që mund të përgjigjet çdo lloj situate deri në ditën e Kiametit. O vëllezër, meditimin çdo detaj, kur themi ne Zoti është një i vetëm. Tani llogarit stresin atyre që besojnë se ka 3. Llogarit stresin atyre që besojnë se ka 5. Llogarit stresin atyre që adhurojnë kafshët. Llogarit stresin atyre që i falen pikturave apo skulpturave. Llogarit stresin atyre që i lutën engjëve, llogarit stresin atyre që i lutën shenjtorëve, llogarit stresin atyre që i lutën të vdekurve, llogarit stresin atyre që i lutën gjallëve, llogarit stresin atyre që i lutën sendeve. Pika më e lartë, Zoti është një dhe i vetëm dhe i pa imagjinueshëm, nga mendet njerëzore meritori për të adhuruar dhe detaj më i fundit që ka Islami pastrimi i rrugës. Çdo detaj, ngado që ta marrësh vertikalisht apo horizontalisht, ti nuk gjen vetëm se perfekcion. Për këtë arsye Zoti i Madh i kushton rëndësi analizës mendore, që të kuptoni, që të meditoni, a nuk kuptoni, a nuk analizoni, a nuk zini mend. Pra gjërat janë të thjeshta, të kuptueshme, të cilat nuk duhet të jenë kështu vetëm wow. Edhe këtë e paska thonë Islami, subhanallah, edhe këtë e ka parashikuar Zoti, ti ku je mbas kësaj. Se ne kënaqemi për shembull kur ndodh diçka dhe themi prit se këtë e ka thënë Kurani para 1500 vjetësh. Prit se këtë e ka thënë pejgamberi Alesan para 1500, është shumë mirë, po pastaj mbas kësaj çfarë ka? Për këtë arsye thotë analiza dhe meditimi është dy llojesh, analizë dhe meditim që të çon në punë, në lodhje, në mund, në përkushtim, dhe analizë që thjesht habit dhe ti hap gojen edhe rrin aty, kaq. Po kjo është urryer faktikisht. Ndërsa e para është ajo që
kërkon Zoti prej nesh, që ne të analizojmë dhe në saj të kësaj analize të ndryshojmë për mirë, përmirësojmë jetën tonë, përmirësojmë veten tonë, të rregullojmë raportet tona me Zotin, të rregullojmë raportet tona me krijesat e Zotit, e të bëhemi ashtu siç ka thënë Allahu xhellal xhelalu në Kur'an, ibadur rahman, adhuruesit e të gjithë mëshirshmit, adhuruesit e Allahut siç i takon të madhit Zot. Për këtë arsye, ajeti që unë lexova, çfarë tha? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Padyshim se në krijimin e qiellit dhe tokës, ndryshimin e natës dhe të ditës, ka argumenta për të Zotët e mendjes. Po mirë, këta Zotët e mendjes si dallohen, si kuptohen Zotët e mendjes? Urdhra çfarë thotë? Alladhina yaqulun rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Zotët e mendjes, ata të cilët thonë, o Zot, o Allah, si ke krijuar këto gjëra kot, se ti je i dëlir nga të metat, na ruaj o Zot prej zjarrit xhehenemit. Po pse? Se nuk ta japim dot hakun. Se nuk jemi ashtu siç duhet me ty o Zot, dhe ne e pranojmë këtë që jemi të vegjël dhe jemi të dobët. Prandaj na ruaj o Zot nga xhehenemi, se ti ishte për ne problem shumë i madh. Po mëshira e Zotit është mirësia e tij. Ata të cilët thonë, deklarojnë, o Zot, se ke bërë kot, s'ka bërë Zoti gjë kot. Pra nëse një mjeshtri do t'i thuash në një punë caktuar këtë e ke bërë kot, do i bëj qefi apo do i ngel të hatri? Do i ngel të shumë hatri. Pse ma tha, si ma tha, ja ke fut kot, ku ti thot ajo ashtu, ku ti gjon e tjerë tjerë. Nami. Po krijuesi i gjithësi, Zoti i madh, Allahu xhel xhelalu, bën gjë kot Allahu. Kur vallaj nuk bën Zoti kot. Çdo gjë ka urtësinë brenda. E zbulojmë se zbulojmë, do ta zbulojë shkenca mas 100 vjeç apo 500 vjeç, nuk më intereson. Ajo ka aty urtësinë dhe sekretin. I tha Nemrudi, i tha Ibrahimit alayhis salam, kur pati me të një debat, dhe që gjoja ta ignoroi. Po mirë, ta po pse e krijoi Zoti mizën? I tha, li u dhille bihi unu fel gjebabira. Tha, ka kryu Zoti mizën, tha, që të poshtroj hundët e diktatorëve dhe tiranëve. Dhe në mërudi prej mizës di, që i fut mizën hund, i depërtoj lartë dhe ju thosht të shërbetorëve dhe njerëzët palatit më godisni me sa të keni fuqin kokë. Të risa vdic prej goditive të njerëzve. Subhanak, ma khalak të hadha batila, i dilirje nga gjdo e meti, o Allah, s'ke kryu as gjë kot, gjdo gjë e ka urtësin, e ka peshen e vet, që po mos ishte, do të ndonëte, pa dyshim, një humbje e kulibrash. Elhamdulillah, e kjo është, e kjo është një moment, pra që i madhi Zotë Allahu xhele xhelalu unë afton që të meditojmë në gjdo detaj, sepse aty do të gjejmë madhështin, fuqin, argumentin dhe mrekullin e Allahut, dhe kjo do të bëhet sebeb që ne të lidhemi më fort me Allahun, të lutemi më fort Allahut, të jemi më pranë Allahut xhel xhelaluhu dhe të jemi aty ku duhet të jemi faktikisht, dhe mos të mungojmë nga aty ku duhet të jemi dhe mos të gjendemi atje ku faktikisht duhet të mungojshim. E sa herë na ndodh neve në jetë kështu, që gjendemi aty ku duhet të mungojmë dhe mungojmë nga aty ku duhet gjendemi, po Zoti fal shumë dhe mëshiron, vëllezër dhe motra. Vënja në punë e mendjes, meditimi, analiza, është e kërkuar dhe i bën mirë njeriu. Kur ndron jetë e Budarda, radiallahu ta'ala, njëri për shokëve të pejgamberit alesam, për cilin pejgamberi sallallahu alesam ka thënë, e Budardaja do të jetoj vetëm, do të vdesi i vetëm, dhe do të rinë gjallë ditë në kiametit i vetëm, pra me kuptimin
s'ka njeri që mund barazohet me të. Vlerësimi madh për këtë burr, radiallahu ta'ala anhu. E pyetën Ummu Dardan, pra bashortën e ti, i than, me më shumëti, me çfar adhurimi, merej Ebu Derdaja. Gjoj e çfar tha. Tha rinte dhe meditonte gjithë ditën. Pra me kuptim maronte punët gjërat, kur ishte i lirë, ulej dhe meditonte. E pyeta thot Abdullah ibn Mubarekun, Abdullah ibn Mubarek, pra një ditë që ka arë më vonë, thot e pyeta njërin thot nga profesorët e mi, sepse e shija që kësa herë lirohi, edhe e lasht një ditë dhe thot aty nuk i fola fare. Edhe më pa, edhe si me thonë nuk thjellu, i thashta unë si me shaka, ku arrite? Dhe i ku ke arrit, se i të umenu shumë, ku ke shku, si me thënë. A i tha, tani që të pashtu që më dërpreve isha të kësirati. Pra kisha arrit në meditim dhe në analizë dhe i të kura e siratit. Për të mbyllur, atë që ne i mëshojmë herë mbas herë, në çdo hutbe kështu me radhë fakti që të fekër fil khalq, wala të të fekër fil khaliq. Mendon krijesat e Zotit, në mrekullitë e krijesave të Zotit, po mos mendo asë njerë në Zotin. Pse? Është e pa mundur për imaginatën njerëzore, për fuqin të kapacitetin që Allahu i ka falë njerëjut, të imaginoj apo të mendoj për Zotin Xhelel Xhelaluhu. Wala yuhitun bihi ilma. Mendjet dhe dijet nuk mund të arrin të Allahu Xhelel Xhelaluhu. Pra ne mund të meditojmë në qelizën dhe themi o Zot çfarë ke bë. Ne mund të meditojmë në atomin dhe themi o Zot çfarë ke bë. Ne mund të meditojmë çdo nga minin makro, çdo gjë. Por nuk mund të arrim të meditojmë te krijuesi. Te krijesat e ti po, te ka i, jo. Për këtë arsye Musaj a.s. kur i kërkoj Zotit me mallë, ma mundëso Zot që të shoh, qa i tha Allahu, është e pa mundër të më shohësh o Musa. Pra në këtë botë, vlezët dhe motra, është e pa mundër të imaginohet apo të shikohet Zotit. Po në botën tjetër, për shumë, thotë Kurani që ta shohim Zotin në botën tjetër, edhe në ditë në kiametet edhe në xhenet, në botën tjetër janë parametrat tjerë, ndryshojnë parametrat, e fuqis, forcës dhe rezistencës. Për këta është do tjetë e mundur të shikohat Allahu Xhelel Xhelaluhu dhe nuk do të ketë bukuri dhe mirësi dhe bekim më të madhë për xhenetliun se sa shikimi i të madhët Zotë, Allahu Xhelel Xhelaluhu. Kurse në këtë botë është e pa mundur. Për këta është tha pejgamberi sa sëmë, lentera u rabbe kum hatta të mutu. Njerëzit nuk më të ashohin Zotin pa kalu nga kjo botë në botën tjetër. Dhe pyetja e fundit, ose meseleja e fundit, nëse njeriu e sheh Zotin në ëndër, si është trajtimi në Islam i kësaj çështje? Pra, të shfaqet dikush në ëndër, sikur është Zoti, thotë unë jam Zoti për shembull. Çfarë komentimi ka në Islam? A është ai Zoti faktikisht apo jo? Jo, nuk është Zoti. Pse? Sepse arriti mendja jote ta imagjinoj. Por ka një interpretim shumë interesant vëllezër. Thotë sa më mirë të shihet, kjo të regon se aq mirë jeti me imanin dhe me besimin tënë. Dhe sa më keq të shihet, aq më keq jeti me imanin dhe besimin tënë. Për shembull, të shfaq i fuqishëm, ku dëgjojnë tjerë i bukur, kjo të regon se imani jot është në kulm, pa ai nuk është Zoti. Të shfaq i çalm me zorrecën, tha unë jam Zoti, pa ti e more përshtimin se ketë bësh me Zotin. Kjo të regon se imani jot është cop-cop. Ka nevojë të rregullohet për misione kështu më radh. Lut Zotin e madh që të na bëjë besimtar të mirë, devotshëm, përkushtuar, të sjellshëm, të edukuar, të mirë me Zotin dhe të mirë me krijesat e Zotit.